Zonja dhe zotëri, ju përshëndes, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ në televizionin kombëtar Klan Plus. Njemi fillimisht me titujt kryesor. Kryeministri Rama me një grup prej 150 personash do të udhëtojë të dielën drejt Athinës, ku do të zhvillojë një tubim me mirë emigrantë shqiptar. Pritet që ai të zbulojë edhe propozimin për mënyrën e votimit të diasporës. Socialistët po votojnë për zgjidhjen e delegatëve në Kongres. Kryeministri Rama votoi në zonën e Linzës. Kryetari i qarkut të PS-s në Tiranë, Rion Veliaj, e ka cilësuar procesin e rienergjizimit si fantastik. Shqipëria është destinacion trendi i pushimeve të kësaj vere. Për turizmin në vendin tonë kanë shkuar tur edhe revistat argjentinase. Vlerësohen plazhet e bukura duke i krahasuar me ato në Kuba apo edhe në Karajba. Për Alia Metit, masat që bëhe dhe shëba i kam vën Kosovës, duhet e jenë një alarm për qeverin Albin Kurtit. A i thot se pa partnerët në ndërkombëtar, Kosova nuk mund të hecë për para. Departamenti Amerikan i shtetit deklaron se Izraeli mund të ketë shkelur regullat në ndërkombëtare me përdorimin e armëve Amerikane në luftën e Gazës. Si pas medjave, Washingtoni mund të ndaloj furnizimin me armë të Tel Avivit. Socialistët po votojnë për zgjidhjen e delegatëve, kryetari njëkohësisht kryeministri Edi Rama votoi në zonën e Linzës, rreth 15 minuta më vonë hodhi votën edhe drejtuesi i qarkut për partinë Rion Veliaj, i cili e cilësoi si të jashtëzakonshëm procesin e rienergjizimit. 95.000 antarë të Partisë Socialiste po ushtrojnë të drejtën e votës për të zgjedhur delegatët e Kongresit, që është dhe organi më i madh i kësaj force politike. Janë 970 delegatë që do të përzgjidhen mes 1970 kandidatëve, sipas parimit një antar një votë. Procesi i votimit ka nisur që të premte, ndërsa në ditën e dytë ushtroi të drejtën e votës edhe kryesocialisti Edi Rama në njësinë administrative të Dajtit. Dërsa drejtuesi politik i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, Rion Veliaj, votoi në lagjen 13 në kryeqytet. Në një komunikim për mediat, foli për rëndësinë e këtij procesi, ndërsa u drejtoi një thirrje antarëve socialistë për sa më shumë pjesëmarrje. Është vërtet një lajm i jashtëzakonshëm. Gjithë ky energjizim, shumë prej kolegëve e kanë votën e tyre të parë, pra është vetëm aktiviteti i tyre i parë politik në Partisë Socialiste. Ka vetëm një forcë që ditë bëj qytet, ka vetëm një forcë që ditë bëj shtet, ka vetëm një forcë që i hapet vjeme dhe vajzave të rinë dhe është partia jo, Partia Socialiste e Shqipërisë. Nëse nuk keni votuar, ju lutem dilni dhe votoni, shumë e rëndësishme që ne kemi sa më shumë legitimitet, kemi sa më shumë pjesëmarrje. Delegatët e rinë të Kongresit që do të zgjidhen nga ky proces, pritet të zhvillojnë mbledhjen e parë në muajin qershor për të zgjedhur më pas asamblenë re. Pas zgjedhjes së asamblesë, radhën për reformatim do ta ketë kryesia e Partisë Socialiste. Durrësi pritet të përballet me një numër të lartë të pushuesish nga vendet e huaj. Operatorët turistik thonë se shumica e kapaciteteve të strukturave akomoduese janë zauruar, ata kanë folur edhe për kërkesat specifike që kanë pushuesit e huaj. Vitet e fundit, operatorët turistik në Durrës po përjetojnë një rritje të numrit të turistëve nga vende të ndryshme të botës. Kjo sjell sfida për këtë sektor, duke i detyruar ata të përballen me kultura dhe preferenca të ndryshme. Por, cilët turist janë më të përshtatshëm për mënyrën tonë të turizmit në lidhje me historinë, kulturën apo edhe kulinarinë? Operatorët turistik thonë se italianët dhe ata nga vendet baltike përshtaten shumë më mirë. Turistët më të mirë që unë i simpatizoj janë turistët nga vendet baltike, të cilët janë shumë cilëshëm, shumë dashamirës dhe momentin dhe kur kanë në një problem, vinë dhe të shprejnë ankesën me shumë pozitivitet. Normalisht po të bësh një dalim, klientët ose turistët më të mirë që ne kemi janë italianët, të cilët na mirë kuptojnë dhe kemi shumë gjërat për bashta. Por cilët janë më kërkuesi dhe turistët më të vështirë? Operatorët turistik në Durrës veçojnë francezët dhe izraelitët. Për të veçuar si më tek anjos në Thonjza, mendoj që janë francezët, të cilët shohim me një sy shumë kritik çdo veprim, çdo gjë që si funksionon. Gjatë gjithë historikut të punës time, turistët më tek anjos ose më, po themi, më problematik në Thonjza janë turistët izraelit, pasi
çdo turist izraelit kanë po themi si metodë, të cilët gjejnë gjithmonë kryejnë ankesa për të përfituar diçka më shumë nga ajo. Nëse kanë një vidhomë pamje nga deti, që ta marrin me pamje nga deti, nëse kanë një shërbim me mëngjes që të marrin një vakt falas me fjalë dhe kanë gjithmonë po themi kryejnë problematika. Përpjekjet për të përmirësuar infrastrukturën, shërbime dhe cilësinë e përvojës së turistëve kanë bërë që operatorët turistik të investojnë në mënyrë të vazhdueshme për të rritur standardet dhe shërbimet turistike. Durrësi përzihet nga turistët jo vetëm për plazhet, por edhe për historinë dhe arkeologjinë. Shqipëria është destinacion trend i pushimeve të kësaj vere për turizmin në vendin tonë, kanë shkruar edhe revistat argjentinase, vlerësojnë plazhet e bukura duke i krahasuar me ato në Kuba apo edhe në Karajiba. Që mediat e huaja kryesisht ato europiane po i bëjnë një hon turizmit në Shqipëri, tashmë kjo nuk është diçka e re. Megjithatë, duket se vendi ynë po tërheq edhe vëmendjen e mediave argjentinase dhe e fundit që shkruan për Shqipërinë është revista Lagunas. Edhe pse mund të duket e pabesueshme, deti i Karaibeve nuk është i vetmi destinacion ku mund të shijoni plazhet me ujëra kristal të pastër, si ato të Republikës Dominikane, Kubës apo Meksikës, pasi ekziston një vend me karakteristika të ngjashme në anën tjetër të Atlantikut, thuhet në artikull. E vendosur në Gadishullin Ballkanik, vendi ynë ofron plazhe të bukura, peizazhe malore, kështjella dhe qytete plot histori. Një ndërthurje e bukurisë natyrore dhe pasurisë kulturore që vështirë se turistët do të mund t'i rezistojnë dot. Kjo media jep rekomandimet e saj për qytetet që duhen vizituar dhe e ka nisur me Tiranën. Në kryeqytet rekomandohet që udhëtarët të bëjnë një shëtitje në sheshin Skënderbej, të cilën e konsideron zemrën e qytetit, muzeun historik kombëtar dhe bllokun i famshëm për jetën e natës. Sa i përket vendeve historike, sugjeron qytetin e një mbi një dritareve, Beratin, i cili spikat si një tjetër pikë urbane për t'u eksploruar, i njohur nga UNESCO fal arkitekturës së tij unike. Një tjetër destinacion që duhet vizituar, thot revista Lagunas, është edhe Parku Kombëtar i Butrintit. Sigurisht në shkrim nuk mund të mungonin edhe vlerësimet për rivjerën tonë. Spikat plazhet e Ksamilit, i njohur për ishujt e tij të vegjël të aksesueshëm me not ose varg, ujërat e kristalta dhe rërën e bardh, perfekte për një arratisje të paharrueshme. Vlerëson plazhet e Dërmiut, që quhet edhe si një nga epiqendrat e rivierës shqiptare, ideale jo vetëm për qetësi, por edhe për aktivitete ujore. Himara është një tjetër destinacion në të cilën ndërthuren jo vetëm plazhet e pabesueshme, por ka edhe plot monumente historike. Pasi jep arsyet se pse udhëtarët Argentinas duhet të vizitojnë vendin tonë, kjo revistë thotë se nuk është e nevojshme që ata të kenë një vizë të veçantë, por qëndrimi nuk duhet të zgjas më shumë se 90 ditë. Policia dyshon se Ron Brahimi, cili u vra në Athinë, ka qenë financues i atentatit ku mbeti i vdekur Gentian Betja, krimi ndodhur në Larushk. Rezulton se 32 vjeçari është kunat me njërin nga të arrestuarit për këtë krim. Ron Brahimi, njohur edhe me emrin Sidorel Prendi nga plana e Lezhës, i cili u ekzekutua me armë zjarri në Athinë, dyshohet të ketë lidhje edhe me vrasjen e Gentian Betjes më 15 mars në Larushk të Fushkrujes. Një nga personat e arrestuar nga policia si transportues i vrasësve, Ilir Besharaj, rezulton të ketë lidhje familjare me të, konkretisht është kunat me Ron Brahimin. Sipas burimeve të policisë së Tiranës, dyshohet se në bashkëpunim me grupin e Niklës ka financuar për të kryer atentatin ndaj Gentian Betjes. Gjithashtu Brahimi njihet si rivali i Ervis Martinajt dhe akuzohet si i përfshirë në atentatin ndaj Yll Ibrahimit, ku mbeti i vrarë Klisman Preçi. Gjithashtu ai dyshohet edhe për ekzekutimin e Brilant Martinajt dhe miqve të tij në mbikalimin e Fushkrujes, krimi ndodhur më 17 korrik 2022. 32 vjeçari jetonte në Dubai dhe kishte shkuar ditët e fundit për të festuar Pashkët në Athinë. Atentati ndodhi teksa ai dhe bashkëshortja po pristin në makinë djalin, i cili po luante në një kënd lojrash. Brahimi u qellua me breshëri plumbash nga dy persona që lëvizin me motor. Nga të shtënat mbeti e plagosur edhe bashkëshortja, e cila ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Vjoj me flasim për këtë ngjarje. Mediat greke kanë ndërtuar në skemën 3D të vrasjes Ron Brahimit, sipas tyre ndaj 32 vjeçarit është qelluar 3 herë me pistolet. Gjithashtu është zbardhur dhe dëshmia e partneres së tij, e cila i shpëtoi atentatin. Mediat greke, referuar dëshmive të qytetarëve që ndodheshin në vend ngjarje në një prej lagjeve të Athinës,
kanë rindërtuar në 3D momentet e ekzekutimit të shqiptarit Roan Brahimi. Në videon 3D të publikuar, shihet se si dy autorët lëviznin me motor të pajisur me kaska të bardha në kokë. Në momentin që afrohen pranë makinës së viktimës, njëri nga autorët zbret nga motori dhe qëllon me pistolet 3 herë në drejtim të 32 vjeçarit, i cili ishte në sedile të shoferit. Pasi dy ekzekutorët sigurohen që Roan Brahimi mbeti i vdekur në vend, ata largohen me shpejtësi me motorin e tyre në drejtim të zonës Panagit Saladari të Athinës. Mediat greke kanë publikuar edhe dëshminë e 37 vjeçares në polici, partneres së shqiptarit Roan Brahimi, e cila mbeti e plagosur gjithashtu gjatë atentatit. Sipas mediave helene, ajo është e vetmja dëshmitare okulare që ka parë çdo moment të vrasjes. E tronditur dhe mes lotësh, 37 vjeçarja ka deklaruar kështu në polici: "Nuk e kuptova se çfarë ndodhi. Jam tmerrsisht e mërzitur dhe konfuze. Nuk mund ta besoj atë që më ndodhi. Më lër. Jam në një situatë shumë të keqe. Kam parë vetëm një të panjohur që po afrohej me kokën ulur." Deri më tani pista e hetimit për policinë greke është ajo e hakmarrjes dhe larje hesapesh. Pasi viktima Roan Brahimi, njohur edhe si Sidorel Prendi, ishte person me precedent penal edhe për autoritetet shqiptare. Klan News ka zbardhur dëshminë e shoqes së dy ukrainazeve, të cilët humbën jetën në banesën e Marrë me Qiranë. Mësohet se ato kanë festuar me alkool dhe drogë deri në orët e para të mëngjesit. Ajo tregon se kur u zgjua nga gjumi në mesditë, i gjeti të pajeta. Shoqja e dy ukraineseve, të cilat humbën jetën në banesën e Marrë me Qiranë, ka dëshmuar në polici se ato kanë qenë në festë deri në orët e vona të sejtës. Festën e kanë vazhduar dhe më pas, kur mbërritën në orët e para të mëngjesit në banesë, e cila ndodhet në zonën e Selvis. Ajo ka treguar se i gjeti pajet shoqet kur u zgjua nga gjumi rreth mesditës së të shtunës, njëra prej tyre në Koltuk dhe tjetra ndodhej në Dysheme. Policia deklaroi në njoftimin zyrtar se dyshohet se dy shtetasit e huaja, Antonina Kozachenko dhe Anastasia Lopukova, 25 dhe 40 vjeçe, kanë konsumuar mbi dozë ilaçesh me përmbajtje lëndësh narkotike, Xanax dhe Tramadol. Ato kishin një javë që qëndronin në këtë banesë ku kishin bërë rezervimin dhe pagesën. Nga verifikimet e policisë u zbulua se ukrainase 3 ditë më parë kanë kërkuar ilaçin Xanax në një farmaci në Tiranë, por punonjësja nuk ka pranuar. Njëra prej tyre ka kafshuar në dorë farmacistën dhe më pas janë larguar. Ajo ka bërë denoncim në polici dhe për 48 orë nuk u arrit të lokalizoheshin. Sipas burimeve të policisë ka dyshime të arsyeshme që ato ishin punonjëse seksi. Për këtë arsye do të bëhet një ekspertim i telefonave celular të tyre për të faktuar aktivitetin që kryenin në vendin tonë. Për Alia Metin, masat që bëhe dhe Shëba i kanë vënë Kosovës duhet të jenë një alarm për qeverinë Albin Kurtit. A i thotë se pa partnerën ndër kombëtar, Kosova nuk mund të ecë për para. Kreu i Partisë Bashkimi Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut, Alia Meti, thotë se masat e BE-s dhe SHBA-ve ndaj Kosovës duhet jenë një alarm për qeverinë Albin Kurtit. Në një prononcim që i dha Ekonomia Online, Ahmeti thotë se qeveria në Prishtinë nuk duhet të cënoj raportet me aleatët. Unë mendoj që kjo të gjithë klasën politike në Kosovë, në veçantë qeverinë e Kosovës, duhet të vënë alarm, sepse të gjithë këta aleatë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me aleatët e vetë në NATO, ishën ata që në ndihmuan në çlirimin e Kosovës, lirin e paguajtëm me gjak, por çlirimin e bomb me aleat. Edhe procesin e antarësimit në organizatë ndërkombëtare, Ahmeti e sheh të lidhur me raportet me partnerët. Kosovës i duhet miq, i duhet Washingtoni, i duhet Brukseli. Si pas Alia Metit, Kosova ka për para një proces te për të rëndësishëm të integrimit vendit për të cilin i duhet ndihme e ndërkomtarve. Departamenti Amerikan i Shtetit deklaron se Izraeli mund të ketë shkelur rregullat ndërkombëtare me përdorimin e armëve amerikane në luftën e Gazës. Sipas medjave të huaja, Washingtoni mund të ndaloj furnizimin me armë të Tel Avivit. Për çërja me dy vendeve aleate, Izraeli dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës vijon të thellohet. Në një raport të ri, Departamenti Amerikan i Shtetit vlerëson se ushtria izraelite mund t'i ketë përdorur armët me të cilat i kanë furnizuar amerikanët në një mënyrë të papajtueshme me ligjet ndërkombëtare.
Megjithatë, në raportin prej 46 faqesh të Departamentit të Shtetit drejtuar Kongresit, theksohet se rrethanat e luftës ua kanë bërë të pamundur zyrtarëve amerikan të provojnë këto shkelje. Raporti mund t'i jap administratës së presidentit Joe Biden një arsye për të mos i dërguar më armë Izraelit. Vlerësimi nga Departamenti amerikan vjen pas 7 muajsh sulmesh ajrore, luftimesh toksore dhe kufizimeve të ndimave që kanë shkaktuar vdekjen e afro 35.000 palestinezëve, kryesisht gra dhe fëmijë. Presidenti amerikan Joe Biden është përpjekur të mbajë një ekuilibër gjithnjë më të vështirë në mbështetje të luftës së kryeministit Benjamin Netanyahu kundër Hamasit. Ai është përballur me indignat në rritje brenda dhe jashtë vendit, lidhur me rritjen e numrit të viktimave, por edhe gjendjes gjithnjë më të vështirë humanitare. Tensionet janë rritur javët e fundit për shkak të këmbgulljes së kryeministit Benjamin Netanyahu për të zgjeruar ofensivën e ushtrisë izraelite në qytetin jugor të Rafahut, pavarësisht kundërshtimit të Biden. Evakuimet nga zona të ndryshme të Rafahut, ku pritet të hyjnë trupa toksore, vazhdojnë. Bombardimet nga ajri janë intensifikuar dhe trupa toksor kanë rrethuar qytetin. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.